jena në Intervista në Jetonin e Vogel, pjesa 2, përshëndes Jeton. Jeton, që sos ki me bu intervistë. Ardi, kalli dushman pak me ritmat e treja. Salve do meu escuta muito igual. F! Acho impressionante, para essa frase. Precisamente de poder a frame, smiling, satani. Acho que sim, se sair. Arturi, o suíço até não nos. Acho que é Corane. Toni ekstrem, kalli dushman pak me violin. Adesso fratello, c'è la Maria, questa è Benassi, è la che tu vedi, è la Mairau. Jeton, kush jamone? Keri ardit o keçewe Jeton, shle pak turbodizeme. Jeton, kur po kon diskotek shumë kalablek, shapëthute. O shok nëse do mësi, mitisi me shiruse, s'ku ka njerë si ka me sy. Jeton, shapëthure nive për dashuri. Sot po mbaro kjo dashuri Jeton, shapëthure nimi Ibrahimit. O frit jetoni nërni O sa fortu kënaqja Tash vazhdojna me një kong in this case. Ju përshëndes nga zemra.